Një konflikt i nisur mes anëtarëve të një familje në Klos përfundoi me vrasjen e kryefamiliarit. Ylber Lezi, 47 vjeç, dyshohet se u godit me sende të forta nga bashkëshortja dhe vajza e tij, të cilat u shoqëruan nga policia. Krimi i rënd ndodhi mbrëmjen e të dielës rreth orës 22 në fshatin Gurr e Vogël. Ende nuk dihet shkaku i vrasjes, ndërsa ishin fqinjët, ata që pasi dëgjuan britmat në familjen Lezi, njoftuan policinë. Në pamundësi për të futur në banesë, pasi bashkëshortja e viktimës 41 vjeçaria Mine Lezi refuzoi të hapte derën, uniformat blu hyn brenda me forcë, ku dhe më pas zbuluan trupin e pajet të kryefamiliarit. Familja Lezi, sipas banorëve të zonës, kishte shpesh konflikte pasi jetonte në kushte teje të vështira ekonomike. Realisht nuk e dim saksi ndodhi, po në gjumë një zhurmë ne dolëm jashtë, pasi dolëm jashtë dera ishte mbyllur. Mbyllëm unë e pam se do të më hemë në maskishim. Ndërmruan policinë, është policia e gjithë të vdekur. Ai ishte godit me senda të forta në kokë. Me sopat? Jo, me drum ose me tull. Viktima Ylber Lezi ishte përdorues i rregullt i alkoolit, ndërsa bashkëshortja Mine Lezi, 41 vjeç, dhe vajza Aida Lezi, 21 vjeç, vuanin nga probleme të shëndetit mendor.